Banorët e Matiçanit ankohen për mungesë të ujit të pijshëm, sidomos gjatë stinës së verës, dhe njëherë shfaqsojnë ujësjellësin për këtë gjendje. Para se t'i dëgjojmë ankesat e banorëve të Matiçanit, sjellim deklaratën e zëdhënësës së kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina Arjeta Mjeku, e cila reduktimet e ujit në këtë lokalitet i arsyeton me keqpërdorim të jashtëzakonshëm të ujit të pijshëm, nga siç thotë qytetarët e pandërgjeshëm. Në lagjën Matiçan dhe në disa zona tjera, sepse kemi cek këtë dhe para disa dite, ka munges të her pashershme të furnizimit me ujtë pishëm, jo përshkak tonin, sepse ne jemi duke bërë shpërndarje të barabart, por përshkak të keqpërdorimit që pëndodhë dhe që ujë nuk parin dherit e pikat e larta. Ne kemi bërë edhe ftesë publike dhe inspekcioneve të kuvendeve komunale, varsisht nga regione që i menagjojnë, që të nxjerrin apo të ri për të ri një urdhres administrative në cilën do të përcaktoheshin gjobat për persona që zihen në flagrant duke e keqpërdor ujin e pishëm, qofshin ata persona fizik apo juridik. Banorët e Matiçanit ndërkaq japin versionin e tyre për mungesë të ujit të pishëm. Po këtë rezervorin e kemi ofër vetëm 100 metra, rezervori, po uji nuk ka. Nuk ka, po ajo është ato ujësiesi, është ato qytetar të pak se po ujitin, po edhe të ujësiesi është. Se logjët të dhe nuk kanë ujë matës, ujësiesi nuk është interesum me dalë. Po shkena që të sovita nuk vjen, vjen ka një urë mas shumë skatën. Një urë tjera dhe të nuk ka. 2-3 dhe të s'ka heshtë, ka një urë vjen ka një 3-4 dhe. Në probleme po kena, saj, në avim me pije për tesha e për sen. Ka pak ka, mas shumë s'kemë se që ka. E me cilë në qështu me gipa, me së të farsenesh, po këtë s'pëmojnë, cevat e ngushtë s'pëmojnë, uj, në zërë jemi bëllë, që 19 vite jemi pa uj. Kompania rajonale ujësjellësit Prishtina brenda 2 muajsh ka shkyqur rreth 300 konsumator në 7 komunat e Kosovës, pikërish ka ku i keqpërdorimit të ujtë pishëm dhe mos shlyurje së borgjëve ndaj kësaj kompanije, dhe paralajmëron se masat të njëjta do të ndërmerren ndaj se cilit qytetar që ka 2 më shumë fatura të papaguara ndaj shërbimeve të ujësjellësit dhe kanalizimit.